Hoteli Europa në Shkodër ishte vendi ku të dielën kishin caktuar takim të fshet 2 kryeministra. I pari aty erdhi shefi i ekzekutivit kosovar, Isa Mustafa. Ai shoqëroi edhe nga Zëvendës kryeministri Hajredin Kuqi. Më pas erdhi edhe kryeministri malazez, Dushko Marković. Eskortën e kishte më të vogël. Të dy shefat e qeverive qëndruan në takim pak më shumë se 1 orë. Burimet të televizionit brenda takimit pohuan se aty u fol për çështjen e demarkacionit. Ndërkohë Klan Kosova i telefonoi edhe zëdhënësit të qeverisë, por edhe stafit të kryeministrit për të marrë informacione për këtë takim. Por asnjëri prej tyre nuk u përgjigj në celular. E së pari qeveria malazeze në faqen e vet të internetit ka konfirmuar takimin me iniciativë të kryeministrit kosovar Isa Mustafa. Bashkëbiseduesit gjatë takimit miqësor kanë diskutuar çështjet aktuale bilaterale dhe u pajtuan që në periudhën e ardhshme të japin një impuls shtesë bashkëpunimit, sidomos atij ekonomik ndërmjet dyja vendeve. Me pas deklaratë të njëjtë, lëshoi edhe qeveria e Kosovës. Gjatë takimit miqësor, ku ishte i pranishëm edhe zëvendës kryeministri i parë, Hajredin Kuqi, dy kryeministrat biseduan për çështjen që lidhen me bashkëpunimin bilateral, si dhe u pajtuan për intensifikimin e përgjithshëm, sidomos në bashkëpunimin ekonomik ndërmjet dy shteteve. Por pas takimit, asnjëri prej kryeministrave nuk foli për media. Gospodine Markoviću. Asnjë fjalë nuk e tha as shefi i qeverisë në Prishtinë. Zoti Mustafa. Njësoj veproi edhe zëvendësi i Mustafës Hajredin Kuqi. Zoti Kuqi.